Meseancën e parë stërvitore në ndretimin e trajnerit të ri prej Gjegjes Xhengis Rexhepi, klubi i futbollit Drita nga dita e hënë edhe zyrtarisht startoi me përgatitje për kampionatin e ri në Ligën e Ditë Republikane të Futbollit. Në grumbullimin e parë të pranishëm ishin drejtuesit e klubit me në krye Abedin Alitin, stafi teknik dhe 28 futbolist. Në fillim, ashtu si Çedo Rendi, punë të mbarë dhe përgatitje cilësore, ekipit i dëshiroi kryetari Abedin Aliti, i cili një herit prezentoi edhe stafin e ri teknik dhe freskimet e klubit. Nga ana tjetër, trajneri përgjegjës Xhengis Rexhepi, pasi bëri publike plan programin e punës gjatë tre fazave përgatitore, zhvilloi edhe seancën e parë stërvitore. Ne kemi hartuar një plan program prej tre fazave të punës, në fazën e parë, në fazën e dytë dhe në fazën e tretë. Kur në fazën e parë do mundohemi të përgatitemi në anën fazës aerobe dhe fazës anaerobe. Në fazën e ditë do mundohemi më shumë në fazën anaerobe, do të thonë në anën e konduksional. Dhe në fazën e tretë do mundohemi të bëjmë sa më tepër loja miqësore dhe kontrollose. Sipas plan programit që kemi hartuar, do të thonë na pret një përgatitje një javore. Ajo do të dihet gjatë ditëve në vijim se ku do të kemi mundësi të i bëjmë përgatitjet. Se për këtë fondeve të lojtarëve janë artuar ato lojtarë të cilët kom deshe dhe unë të ishon në ekipin tim, edhe normal kryesia të cilët kanë borë disa përpekjit të cilët kanë gjithë lojtarë me të vëtet kvalitativ. Mendoj se me një punë maksimale, me një punë serioze dhe me traditën që e ka ekipi Dritës, mendoj se me të armen ekipi Dritës do mundohet të jetë pjesë ekipës të cilës do të luajë për kryen e tabeles. Stafi teknik në kampionatin e ri do të përbëhet nga Xhengis Rexhepi me ndihmësit e tij Burim Salin dhe Daniel Nastevskin, si dhe trajneri portierëve Kushtrim Abdullahu, të cilët kanë marrë përsipër se do të realizojnë qëllimet e drejtuesve të klubit që gjendet në pjesën e lartë të tabelës klasifikuese. Oferta që na erdhi nga kryetari i klubit, normal se ato kanë bërë përpjekjet e vetë, domethënë kanë bërë një analizë të tillë për mua, domethënë kam kapacitet për të udhëqer ekipën e Dritës. Domethënë ato kanë dhënë vendim se një gjë të tillë e kam arrit në ti skuadrat edhe tash e kam rendin domethënë edhe te skuadra e Dritës. Mendoj se kam formuar një staf të trenerësh me ndihmësin e parë Burim Sali, trenerin kondicional në anën e forcës dhe fitnessit Daniel Nastevski dhe trenerin e portierëve Kushtrim Abdullahi. Mendoj se konformojnë një ekip shumë të mirë, të ri me kvalitet për në të armen që do në ndihmojnë shumë të erë. Klubi futbolit Drita, duke pasur parasysh se në kampionatin e ri ka pretendime të larta, është munduar që të freskon ekipin me futbolist cilësor, nda edhe ka sjell në radhët e veta këto përforcime si Burane Murlajn, Igor Saveskin, Mujdin Nebi, Albin Alia, Irfan Abazi, Valon Zeqiri, Bajram Mehmedi, Nikola Nikančevski, Ferhat Ramani dhe ndoshta edhe Boško Stupić. Normal që ati janë edhe futbolistët që ishin titularë edhe në kampionatin e kaluar dhe futbolistë të ri. Për përgatitjet e klubit, kapiteni Argent Ramadani u shpreh optimist se ka kohë të bollshme që ato të realizohen në tërsi. Pas një sezoni të lodhshëm vitin e kaluar dhe plot si të them stresues, Drita arriti të mbijetojë në Ligën e Ditë dhe tash kryesia klubit ka vendosë që të bëjë një rifreskim më të madhë në ekip dhe besoj që do të arrim të gjatë saj faze pregatitore të arrim të komponojnë një ekip me jashtë si që ka hitë Dritës, që ka qenë një ekip dhe gjithmonë dhe ambicijet larta dhe besoj se do të arrim që dhejmë. Në fund të duhet të theksojmë se në mesin e futbolistëve mungon të Amir Ali dhe Blerton Nafia, di futbolistë të cilët vitet e fundit ishin pjesë pandare e ekipit dhe kanë kontribut të madh për sukseset e këtij klubi gjatë viteve që kaluan.